Përshëndetje, Zoti Lima, atëherë policia ka arrestuar Albin Kurtin më njëherë pas protestës së sotme, një akt, një gest mbrapa për politikën e Kosovës sot, ku ju uruat shqiptarët për 28 nëntorin në Kosovë kemi këtë situatë kritike. Falem lejani që gjithë shqiptarëve të uroj 28 nëntorin, vitin e flamurit. Që ka të dhe ju, sot ishte një manifestim madhështor në Prishtinë. Me një pjesëmarrje masive të qytetarëve të Republikës, të cilët erdhën me dy porosi, për të festuar 28 nëntorin dhe për të dërguar porosi drejtuese dhe politik të koalicionit dhe Kosova dhe qytetarët e saj nuk pranojnë dhe nuk ftohen në dy marrëveshje që ata kanë nënshkruar në dëm të vendit tonë. Ishte një manifestim paqësor, festiv dhe me porosi qartë politike. E që ne presim e shpresojmë që të dy drejtuesit politik koalicionit të reflektojnë dhe të shohin që ata që kanë bërë, kanë bërë në kundërshtim me interesin e Kosovës dhe qytetarët e Republikës së Kosovës nuk pajtohen me ato dy marrëveshje. Besoj që mjaftueshëm sot është dërguar mesazhi dhe ne presim që ata njerëz të reflektojnë, të ulen dhe të kuptojnë që kriza politike në vend nuk zgjidhet me mjete represive. Faktin Kosovë dhe Shqipëri ne këtë përvojë kemi. Krizat e tilla politike duhet të zgjidhen vetëm përmes dialogut politik, duke pranuar gabimet dhe lëshimet që janë bërë në hapa, të reflektojnë dhe kështu të kthehemi në normalitetin. Sot Kosova është një krizë politike, e që Kosova e di që është një krizë politike, dhe për te Kosovës vetëm hashimi dhe ishte si duket nuk po shohin dhe nuk po ndëgjojnë që vendi tyre është një krizë politike për shkak të shimeve dhe në shkimit të marrëveshjeve që kanë bërë. Zoti Lima, ju kërkoni që kjo krizë politike të zgjidhet edhe me zgjedhje të parakoshme apo vetëm me një tërheqje të marrëveshjeve? Po, ju përse e keni pasë sot me, e kemi ofru alternativa dy drejtuesve të koalicionit. E para do t'ishte që e më mirë që të anullohen dy marrëveshjeve të vendit të kthehet normalitetit, të rishikohen dy marrëveshje, të ulen dhe bëhet të ndërtohen kontenzus të qytetarë. Dhe nëse ata nuk janë gatshëm të pranojnë anullimin e marrëveshjeve, atëherë rruga dy opcionit dytë është që bëhet në referendum, të ndëgjohen qytetarët e Kosovës, pajtohen apo të pajtohen me këto dy marrëveshje. Dhe e treta është që bëhet me zgjedhje të tjera, në qoftë se ata nuk janë gatshëm të pranojnë. Që sot se koalicionet i kanë një tavolinë të tri opcione dhe mbetet atyre të zgjedhin, për cilën opcion duhet të shkohet më të tjerë. Aja që është sigurt, po, gjithsesi me prezencë fizike se ne nuk i pranojmë këto marrëveshje, ato marrëveshje si që janë, nuk do të kalojnë Kosovë. Zoti Lima, sot është arrestuar Albin Kurti, a është më e bashkuar se kur opozita pas arrestimit të një lideri politik, si që është Albin Kurti? Aja që sot në Kosovë nuk do të dëshëreja askujt në asnjë vend që ndodhë që ka kemi parë në Kosovë këto ditë, që i koalicion qeveris ma do të njëllose dhe damkose si koalicion i cili përkos deputetet dhe kundërshtarët e vetë politikë për shkak të kauzave politike, dhe këtu skena kemi pa vetëm në shtetet autoritare dhe totalitare, dhe në shqiptare të anë i kufiri dhe këne kufiri e dim që ka dëtojnë ato regjime. Kjo s'ka të bëj asë me demokracinë e asë me shtetën në ligjore. Imaginani një vend, si që jemi ne, kur burgoset deputeti për shkak të kauzës politike dhe kur tentohet që zgjidhen politike të bëjnë me masa represive. Kjo paraprakisht të regën fundin dhe degenerimin politik të një drejtuesve politik të cilët nuk ka mbetur asnjë argument tjetër përveç se burgosja e kundërshtarëve politik në këtë rast burgosja e deputetëve parlamentit të Kosovës. Praktikisht ne kemi tashmë një regjim i cili më haptazi tenton ta shtypë opozitën përmes burgosjes, përmes dhundës dhe masave represive. Ju se dhe pas, Prishtinë ishte një manifestim paqësor, pa asnjë eksces, asë nga policia e asë nga qytetarët, po drejtuesit politik, zëtë Mustafa dhe zëtë Thashi, të friksuar nga reprezentës e madhe qytetarëve të Kosovës, nuk mund të duronin për pashku dhe i karësimi të deputetet me qëllën që të provokojnë në qytetarët. Unë i falendrej aktivistë dhe qytetarët që nuk kanë një këtë provokim dhe nuk kanë hinë aftë të dhune,
dhe këtë kjo po përfundon me mirë pasore dhe me një mesazh qartë. Nuk shtypet zëri opozitës dhe qytetarëve të Kosovës, ata duhet ta kenë qartë, e vetëm rrugë është kriza politike zgjidhet vetëm me mjetet politike. Dhe opozita po, si asnjëherë më parë të bashkuara dhe nuk ka asnjë represiv, as dhunë, e asnjëherë tjetër që neve do të na ndalë drejt realizimit të kërkesave drejta. Sepse kërkesat tona nuk janë thjesht partijake, nuk janë thjesht grupore, janë kërkesa nacionale të cilat kërkojnë përgjigje dhe përgjigje është anulimi i tyre. Gjithsesi dhe opozita ka bllokuar parlamentin, një parlament besoj legjitim që ka dalë nga zgjedhja e popullit të Kosovës apo jo? Jo, opozita s'ka bllokuar parlamentin, e kundërta, opozita po tenton të aktivojë integritetin e parlamentit të Kosovës. Ma gjatë një parlament në Evropë, edhe qoftë edhe parlamentin shqiptar, që një parlament zhveshet nga ingerencat e tij. Ku ka parlament që vetëm dëgjohet opinionet e tyre, ndërsa bashkëtitën parlamentin në shturës dhe vendosën për marrëveshjet. Parlamenti është institucioni më i lartë i një vendi, dhe nuk mund asgjë të bëhet dhe zhvendohet në emër të Kosovës pa marrë pëlqimin e parlamentit. Ka një parlamentin e Kosovës e kanë qëndruar në organe partijake dhe një kuvent opinionet, jo një organ vendimarrës si që një kushtetuta Kosovës. E kundër do të zhvendohet, ne jemi duke kthyer, tentuar ta kthejmë parlamentin në një kushtin e vetë dhe kapacitetin e vetë që janë një kushtetuta Kosovës. Dhe kjo është e që... A do të vazhdoni edhe nesër apo dhe në ditët të vijim protestat, edhe do të kërkoni lirimin Albin Kurtit, po kështu dhe për të mbrojtur kauzën tuaj si opozitë, zoti Limaj? Ju siguroj që ne nuk do të ndarni deri në regjimin e byrokracisë, se ma nuk janë societetet opozitë, tani ma janë qëndrimet të qytetarëve të Kosovës. Dhe sa ma herë është ma mirë, ne thojmë ata qeveritarët të reflektojnë, që mos të thelloj krizën pa nevojë, sepse fundi do të jetë gjithsesi do të realizohen këto kërkesa, besoj se ata e kanë qartë, sepse ne kauza jone është e drejtë dhe ne këtë kauzë nuk do të ndalemi, sepse është interesi i Kosovës. Unë nuk kam asnjë dilemë se fundi do të jetë anulimi i këtyre marrëveshjeve. Ju dini se aty se memorizimi është përfunduar, sepse e madhe ekspertiza tregon se ata njerëz në mjet 40 me kanë shkruar një marrëveshje që i bën tokë Kosovës Morizi. Kosova nuk ka më në votokë asfuj. Zotë Limaj, falemderit për këtë ndërhyrje telefonike. Ishim me kreun e nismës deputetin e Republikës Kosovës, zotin Fatmir Limaj.